Filo, filo, filozofa. Erdh pranvera moj, çili çereshia. A mos e ki po man është një qik, i ka eshtnat e gjona. A dhe mos. Nuk është e trash. Jo, eshtnat i ka gjona. Edhe kënon me gojë mshil, man. Edhe kum ni që të e kënu, edhe ke. Kush e kënon që s'ka? Remzije. Jo. Cili Remzi? Remzije. Ja. Remzije Mushtiqtit. Jo. Jo se di kush e kënon, veç është e moqme kjo. Kjo kënu në kohën bardhazi, garant. Ah. Ai Xhevat Qena, sigurisht. Ose Muharrem. A e njëtë mëre që ishë bo viral Genta Ismaili. Shumë te bravo që e qeli qëto. Se është një po. Vazhdo, më falë. Është thash a e njëtë që ishë bo viral. Po e njëta man, ama është të mron men, në që në men, është të mron në sy, që shumë po na këshyrin do kështu tinza. Do sene që i folëm këtu, man, veç kur t'i shifsh në për meme page mas do dite. Ku pa të më fol atëre për gendë, për ato kërcimet sene, mas një ditë dy, ishin mush meme page ato e qitë, që ka këcy këty një herë kjo. Për me E bash qaj spot, që tash ka shku viral. Si panter. A pe she çfar influence kena me qëta 500 OG-a? A ver, edhe s'di bet edhe tjetër shka be u konë që e kena diskutu qëtu mas 2-3 dite ja nisi mu bo. E di, ah. Qështu për diçka që të bjen sy çdo ditë amu nuk përmenet fort. Nëse unë mendoj që jo se mendoj, po shumë këngë pa lidhje. Që Kush? kur s'm ka pëlqyer që ajo këngë. I Panterizia? Po, hiç, ko, Po që nise? Do it like Latinas, do it like white girls. A din? Tani do it Ko like shumë- Albanian. Dum, Ta ta tum ta tum. Ka shumë këngë më të mira Genta se që ajo tash më bo viral. Po e viral u bo kërcimi man, su bo konga. Jo më duke edhe pak të gjyshtë si me një ironie për kështu fa seni pa lidhje u konën. Une e di që për që tha është që i farë kërcimi. Nëse, aty. go Genta! Asi kërcimi në studion e Naim Krasniqit. Mos ma përmend Naim Krasniqin. Pse? Ma, pse Ja, ma- ja, edhe do vjet një viti, edhe do javë është viti i ri, do të më fola vetë për to. Del tani. Shku tash është dël. Do- Pi morë të quhe. Po, Naim Krasniqi me ata dostat e vet. Naim Abazin. Edhe këtë tipin që e kanë qatë farkushia shoh pa lidhje që aty. e, a e presëm kur të qesin ata? Naim Krasniqi kur ta qet këtë farë vitit ri programi, edhe na e bujna reaction këtu man. Nai Programin a dina me burë, jo, bese, rana është. A di çfarë më ka shku menja me bo reaction? Së një dalum. Kështu kom pas se është një farë djali i ri është shumë gjerman, edhe bën reaction të i këshyrin këta tipa të i shitën kësi villa të shtrejta në për Dubai e në Amerikë, tha shumë thotë, në si villa 35 milion, 60 milion, e ky man, s'ka Po çka që janë pllakat me 14 karat ari. E ky s'ka çka bën man, edhe ja nis me e gjithë gabimet e që aty në shtëpia man. Hmm. A ti bëç që bin sy ku thue, s'ka faj me thoke, çira peshe që të fugën që tu, me që të fugën që tu, kërkas janë hiq. Ose a peshe që të kirin, një e kanë qitë knej, një e kanë qitë knej, a asnjëri s'është me një vi. Ose a Në di qim ku ka i, si jone. çfarë gabime gjon që thu, e çka tha mi pas tani 35 miliona, hec më rëshonin dreqin që ato një herë. Ose a nëse vije që e don gurin e bardh me barin, aty kështu, Po. e ke kështu deti man, aty ke. Çfarë më far vije, që më çka dal bari te gur, ç'është më e mundshme kjo? Po normal se i kanë marrë punëtorët. E që shtu kom pas qef, a di që i reklamojnë që tash jam të pas shumë të qitën real estate në për Insta, a në Prishtinë, a në Ferizaj, a thash, e më himja më alli tripin që të vish me bu reaction. Ma be, ma mos i lëm njerëz pa buk. Ha? Se be bajat, S'u jam bajat. bajat o kë? Po s'jam bajat, po. Ti Po që... që kë bajat, Mos po i- me të lënë njëjtë pa buk. Po dhe, po Po pilojna se qysh, po ti lip 70.000 euro, po ku i të shku o ti? 70.000 euro në Prishtina? Po jo be, në Ferizaj ke, po. Aha. Ku i të shku 70.000 euro? Dy dhomshe. Nuk u bën kanë. Nëse s'ka dy dhomshe. S'bën dy dhomshe, s'ka dy dhomshe në Kosovë. Po jo be, po që kjo u kona dhone që i kum kritiku fugat, unë jam pirili fugave. Jam pak nervoz. Pse më re? Se më ka ndodhur diçka shumë shajzën. A dhe besen ma që ta dhin ditën. Kështu, që ta dhim me sabat ditën, se me shkel mut, mes me vretën, pi mutit me hym kerr, edhe me shpërnda dër, atë në këtë nëpër atë kvaçill me shpërnda nëpër, nëpër gaz, nëpër tepi, e anez me vrejt që aty orë dhjera diçka. Be! Po. Dush me qu n'pastrim kimik kerrin. Që me pas zonën, më duket se konë qenë be, apo macë konë be, Unë nere e kisha njoftë është i qenë. Macën e nonës ja qifsha, ha. Macët e kanë pak ma... Ah, era e mutit qenë. Ka tranu kejta. Se që qëtu dyja i heku, mutin edhe qenin. Qi nonën, edhe kështë, jo, jo, jo volley, po adin që rrok topin kështë në cicë me, me, me komën e jashtme që shkon pak dreth, Po, e që ashtu ja kisha rrok macës bë, se më shku si ja mal që pi rrugë. po, dreth kështë shku, edhe po, nonën. Po, e për çka bëni me kanë se edhe unë e kam qëtë problem me macë, më është një macë e kujshive, po vjen po më flen në taras, në taras tem. Qa mi bu? Me shumë i thonë kujshi, thot, po qa mi bu me macë? Po të qimër e nonës se s'është problemi Qa mi bobe tash, Po lloj mos më shtise i qesa si helm, s'ja qi macën e nonës. Janë do fara se spreja që më me qitën. Far spreja. Ka a, sprej anti-macë. Se Qy duroj, e se era, duroj, se? e po tash se di, ata se Era duroj. mi. Era mi. Ja, ata vinë. Ja, s'po bëj ka. Jo, ka be nona, po që kjo më jeni nati këtu. Po ma mush lesh Që- aty. Qent i obligojnë me pagu tatim, me zgëzim mullin në për rrugë, tha shumë tha, e ku po di, a macat bojnë çka Se dojnë. për maca s'dosh me pagu tatim, a? Po paguni far tatimi, po ama dy shumë janë Tatim çleshëm, të maca. shumë janë çleshëm. Çka dojnë bojnë? Shumë biqe. e maca. Shumë bash bi, jo, shumë e Bash kam inati i maca. urrej I urrej macat. macat, rrop ja qifsha. Bash thika me Nuk nonë. Ma, ma tash. kurva s'ka. Nëse. Mos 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 intim, do na me shku me la kerr ma vonë. A sot ka ndodhë? Po sot e sot, se sot, apo të më më në nervoz jam. Lak! Ta dhin ditën që kjo, tash ke era kerrit për çpi vjen. Ja, bash po visha me ti marrë erë, po më intereson është i qenit ajo. Ah, Se, erën e mutit qenit e një. Me shtihi mund të... Ah, që kjo qenë është. He? Luks. A kish kime? Muti. Jo. A e ki halakat? Ku pe di be, tana unë është. O, vallaj po më dhimesh. Se tash ti s'ki as ide që lon. Me palloma të lakta, man, më mgu. Nëse. Nuk da si dorza, man, ato, ato carita që janë. Edhe di çfarë është problemi që nuk ja kum ndru të pjesën, në zakonisht dimrit ja ndroja bëjt gumës, për shkak mm. lloqit e kështu. E janë ale as se te pija man, tamam te pija. Tamam të pi. Ajo që e ngre, E shtin maqin. e ngre mutin kështu fort e ngre. Da thith. Ani e shtin maqin. po po. Do të njerë me hek para se me shti maqinë. Ja, çashtu shtin, e çat Po, po, po. ka maqina. Qia. Për çka për çka u ble? Po po. Po ta rrozë aty. Ani shëndet mutit tani. Në për në për ato ato thepa që i ka ajo. Ato pore të jetë. Të mos u të ik era mutit hiç. As jemo me lojë tesha që për një mac. Leje që janë unë, dosht. Jo bes, tash ndash vallai, po ç'a me bo se. S'ki qa bon tash. Po du me çti alo. S'ki qa bon tash. Jo, jo, në rrëzët bosat. Ani? Ja, s'po të ves qysh je se nervoz ku ke. Po Nuk qysh je, e- qysh je kon para se me Si u ndodh. qu që ajo ka ndodhur, a vërtet Si si qu, dje qysh je kon. Dje unë kom mirë. Dje mirë, ha? Ti qysh je? Ti ti bëj? Eh, çtu do të me da. Ah, Mirë. se se zgotë edhe pak. Jo. Po, mirë. S'ka diçka që ja vlen. Ko ko ti paske paske shkru ko gjë disha, ha? Jo, kom vizatu të pak. Vizatu? Po. Pas. E kom një pyetje, man, Mhm. që ma mo të kisha pas shkru, po nuk Po, u e lidh kisha muhabeti. E po i lidh muhabeti. Nuk u lidh muhabeti. A kishe mujt, man, me marr për gru qikën e migjës. Çfak, se nuk është që kjo pyetja. Po, pse ve man e bujnë turq to? Jo, qikën e miqës, ha? Qikën e tezës. E ku e dallimi? Që ka ona e dojo që ne po shkon. Po, ajo non, ajo motor, ajo qysh. A më nuk i vallaj unë e kom një që ne për halla e kështu po, atë miqës kom një halla. Nashta edhe bojnë të miqës, be man, ama pa marrë parasysh si dhe katasil. Ani, hajt qika e djalit migjës të bobës. Pa marrë parasysh si dhe katasil, kjo është katastrofë. E pse, ama është dukuria di që nuk është që unë me thonë, këty një herë ja kam bu turqi që ashtu. Unë s'po ku katër i njoh që kështu që janë martu. Ku është logjika që Simon? Se ajo është fakt është që fëmija nuk del Ama dhe italian për bëshën qëta. italian. Seriozisht e kam. Nëse ma gjop italian, për ben. Ashkali italian. Fal. Muhaxher. Ashkali italian për bëshën ata që ashtu. Po martojshin. Po nejse. Nëse s'po ata kam ashtu bojë nuk bash unë italian. Po dhe, Përgjithësi. ata s'o që zgjedhin. Valla ke një ditë një e posh në video ku shke ba që kë më që që djali që zarfi i mërgimtarit. Edhe në të ata pleq që shkon edhe a dhe Fatmiri një. Oh. Fatmiri? Jo, jo, Samiri! Ka lu që ka me. Ku do u gjej gjë më. E, i ki shku me një shtëpi shtu të vjetër, po kërset, dole ajo zoja e shtëpis, ashkalike man. Edhe ky pe vetë aty qysh qysh po mundi mi ja dale, qysh po kaloni atë na pe keni vështirë ajo. Po vallai vështirë. Vështirë tha shumë, sidomos për bukë edhe flok, man, qështu. Kejt shaterave, shater, jo të vetat, në gjyrë të vetën, po shater. Se o vrejke që i kish bo para 2-3 muaj, i kish dalë këto ajo farë. A ku be di sa, adin, i kish dalë. Thojt, haver si mi pas bo te kaci e ndleshja që e në tha. Pse që këtë dukuri shpesh është man që ta ty bisik fare, adin, Pa edhe unë be jam kon, edhe unë si fëmijë nuk i kom pas punë të mirë, për që ata muj me fol me një farë mënyre se s'është që si jam prek në ato, po e di qysh është. Ama pse kanuni na pet në do sene e mojna? A di knej fukara, knej me iPhone ave. Ku leshin be, adin. Po adin be mam shkojmë në ato po do të Knej fukara, flok të shatirata. Ku në leshin be. Mirë. Knej fukara, thojte ndreshta. Ku në leshin be, u deshti me thonë. Një me, ku në leshin. Po në ishte man thojt i kanë ndrysh për pak pare. Për sa pare be? Vet. Vet? Po. Po edhe ajo kushton. Po dhe ajo kushton fakt është. Po qa me bo, me ata nisim me teorinë që një herë Për po mill jetojnë. thojke po hik, po s'po kena mill. Po nejse u Po me qatë material, U ka që aty pak para kamerave që mos po del nëjse. po në rregull ai për çata erdh, për Po për dhe, ama si, tash ama. te e kena një farë kanuni, man. Shumë që E dukuri kena një farë shpesh qyre, vjen. man. Për shembull, një sen është, Ose më fal, a di këta që erdhën, ku ke, e, qa ken këta që erdhën në Greqi, man, me plot e lufta e që i zuni e korona, po du me thonë, qa ken ata, Siriana, a di që u blokun në Greqi, që erdhën një vale madhe po, para, Surisë, atë që atë Po. ka kris lufta. po ata keto hek, man, aty, a se cili Samsung, Samsung, iPhone, që iPhone. Nëse ato u dosh me ble për fillimit, që me pas val, edhe telefon të mirë që me mujt me mbrri atë farë tipin atje në tona që vjen tani të merr. A du të më konë telefoni i mirë, Po a? normal se dush me pas val dhe internet, qysh më nevojë, qysh qysh del në tona. Po, a? Po, dhe. Du të më konë tipi Po ma i sikur mirë. ato që pa të përmend para ca ca epizodave që në Katar që dilshin aty ata punëtorë që punojnë aty tu jetu në mënyrat ma të këqija që është e mundshme thoshin aty. që pa të thonë, ani pe marr, ke pe kuptoj po. Që të shporet kush- fshijen, unë. Që është shporet fshije, be te, ty pes ta kanë pru gjë që aty. Po, Ose ziti, man, i me bike. mot të shkru aty në për mur, atë kush e shkruaj? Help! Me mot të shkru help. Qa që në dorë mo që janë onën të bo grafiti me mot aty. Atë, po kush ta shkrujti ty pes ka orë katare me ta shkru që ata që aty. Moje pak në onën ja kasha. Pak po moje. Ku jena të mund t'i marrë me posh gjen një video një gru. Po i s'mujta me di çfarë veni, çfarë nacionaliteti. Me fustan, man. Një ndima ke që e thike atë level up armo. që e kish që e ka ke qujtë. Po! Ko! O, zot që më nalë ke qështu, më nalë ke dorën e shtekën në fustan. Një unë e kish shkru që, O, vlla. a dhe sikur në përlua që kur t'i kalon të Level stoka, up, po. shtohet i farë armë e re, që ke pas ka prin armën e Ku? Qa kishe boti qatë moment, ma, unë veç kisha ik, atë ne kisha lon me Kush? bela e me kej. Hek mëre, hek Me bo, qaj mut, me të prek dikun, ti mo lum, mëre si me po. splifin buz, të lidh me pauz, Ue. amo të bosh, kjo ke ergeni, më falë, vje keq. Shout out të Ergeni se po na ngojke. Po, edhe, go, a s'po duas me paramenu, man. Po që me trok, trok man, Veç pak se Qëto? kesh të thonë, të e lidhë, të e lidhë që atë me motë edhe me pastërtie, që a kosh me nane për shkolla, pa pastërti, vetë se ja qkret, a ne, kne, vër, mër. Ai një me o kom papastërti, amo qatë papastërti na e kena bo, man. A dhe kur për zara një një dukuri njone që e kish po. A ki po në i riq. Vetësi. I riq në vetësi? jo. A më të kërkon i riq për e me, man. O ko një, një dung e mukë të kështu, edhe një, një, një pëllap, edhe para më në e kishti që bo pa cigare. Për më duk, për më duk si i riq. Sa kreativi. Kush, kush nënë të shtini me bo që ata? Ai kështu i na dhito kesh, man. Amo, pse be? Unë s'ma mërë që korili ka kesh, kër e ka bo që ata. Kur, kur, a ko kështu i riq në toka në shole, a qysh? Jo, bash, nëse man, në vetësim reno. Që është shajzë, se ti shkon në tokë, në pllaka, a shumë, shumë mirë i shkon, se veç me kacia kështu e bo kështu. Amo duhesh, duhesh si te pizzameni, aty me të parë të shletë. Ja se, mund më të mbledh pa lidhje. Po, të, si ta thesh më Të kërlitet pak. Ja prish atë konstruktin. Që ashtu pa e prish hiç edhe me ti jashtë burrit me shua. Kush, kush në nënë qëtini me bo që atën? Po po dhe që teme kena pas njerëz, di u koni gazetarët që me një shkollë, u ankojshin fëmija qëre dera e thyme. Kush e thej? Po kush e thej o, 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 o nënqim, ajo nuk ka shkolla faj pse ju i keni thy dyrt e tabelën e s'kan kur gjë të boj ajo. E që, që, që ke, që thash, ke që thonë parë që më bastrok që e femna me qatë cop muti që dikon. Më ranë men, man, në shkollë fillore, bile u kon qaj viti njëjtë që pa ta kallëzu atë rastin që u pa ta kon kryetar klase që e shtysha karrikën që u shtek e këtë shkollë. E, djali klasë tem, qështu përpara, përpara meje dhe s'dibe që u kon shumë gatë edhe u kon ditë syni të më këshyrë edhe A më ka thonë, hajtë bë diçka, diçka be jena kon të fol, ama shumë gatë. Edhe qatë moment kur kom kesh, një, një mini, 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 mini kelbazi vackël. I vackël, man. Edhe tu, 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 tu ke kel, del, ato, atina, man, në buzë. Bash që të në buzë. Pasha nuk e ki rren, man. A vrejt, Ai edhe e ka po, edhe e ka vrej që, pot i prekin buzë diçka edhe kom këta. Po mirë, a në buzë e kom, a? Edhe ja ka nis me kesh, këtë këtë dek, atë, hiq nuk i, nuk, nuk ja nike që, o, ti, o, ti, o, ti, jo, hiq, veç tha, o bira në buzë e kom, a, dhe këtë, Bash në buzë. këtë dek njeri të kesh, e unë e barabar me të. Që ato e bëjsha me parano me trok, një që si cope e mutit, që të ka E, Po, që i kështë, a, o bira më roken qafa, po, kallashe. Jo, po, po qatë grujën, po tham. Po dhe që ata, që i kishë thonë asaj, a bira në qafa më roke. Po që të kish rok në qafë? Tani çka kishe bo? Isha tranu, man. Po ama çka kishe bo tani? Më kishë ratë fikt, pi gërdijës. Po ama a ishe qu tani me ja qiro? Po, jo, se Jo, po tru me ka se Aja i kish raportit aja. Ja, po, Hajde, hajde. Së na kishim e nonës. Edhe ty shumë e ke qashtu me qitë be ma? Hallalli koft, aja është talent, man. Si në market be unë mëtën të udhe i njerës ta. Pse be, man, a ka Po bo get si vesh challenge, mu, a? po get vesh mu po më dalin A që të a ka bo video. si challenge, man, a? Nuk e di man, qysh o të ecë në market. A, më se që. Që aty veç shumë shpejt, ha? Me fës fës i del cop, ai tjetri në kasa ver, veç i shkun, kështu shortët si tuat, veç i shkun, i bjen mutin në tokë. Ama, Tani tani zakonisht do atë lakta be- Lakta, po kur pi bje dove të fort, pe shtyn me koma. Pe ja shtin në kas. Ani kështu mas, mas kome me fellë kështu. Që ata futbollera po janë. Ku, a ver. Ku temë interesant ke që ke për mot. Po, po, ja. Se moti s'kena hi ma në detaj të mutit. Po, kështu, man. Në analiza. Mirë e ki. Po, pyetja fillimisht ke që rapshe mirë me shkru. Që thash me martu, jo çikën e miqës, dolëm të turqit, po ai Që që lidh be man. Që ishte u lëpit turqve të, të muti. nuk e di. Nejse. Jo, s'besoj që u kur kërcimi direkt. Uh! Jo, ti tha, jo, edhe italian bëjnë qështu tani, jo, ashkali tani unë kallzova çat çikën. Po, çat tani u lidh, nonën, po, e, okej, okej, tani u okej, lidh. Që ty te ashkali tani u lidh muti po duket. Shkum, shkum babu. Pyetja ishte, a kishe mujt me marr gruje man që se fol gjuhën tonde të nonës? Po. Po? Me kalu jetë me to? a? A nëse kam një gjuhë që muj me fol me to, Po dhe man, po... e po thu ta shqiptare? Hm? Po që- po që- a çaj të tash me thonë, a, a kishe mujt me marrë një grua që s'është shqiptare, po thua. Po. Po, mërë, man. Po okej, ama ti tash i gjermanishtën, pe ti në qato po kapësh. Që nëse e den gjermanishtën. Okej, a në pra nëse e din anglishtën të dytë? Se di, be, man. Qërë nëse din anglishtën vetë mirë, dhe ajo din anglishtën mirë, pse jo, mërë? Po te po ti as një fore dyqysh shqip kur njëcën janë shën. S'un e kupton. Ah, po, po, ne be man, tash te. Ja be, s'un e fillit be man. Po ti ti Po para qa, për fore pe merr grujna? Ha? A për fore pe merr? Po normal që për I fore. kallzë fore? Po, me inër jargon kallzën avica. A të a të ka kallzë njëni cimer jemi që shtë? Je edhe këto e ki përmend. Ha, ha, bum, bum, bum. Ja, për man, nuk, nuk e kam atë problem. Ma mërë me që, qërë man, janë do kofi që s'kena qef mi ka përcy, se për shembull, shkin s'kisha marrë. Më falë, serbe s'kisha marrë. Se diskutohet ajo. Amo që thonë shkin të keqe dhe shka të mirë s'kove, dhe që ishte të mirë janë, kështu kur të janë të reja. Kur plakën tani të bën të këqija me musteq, atë kështu amo se Si të vnoj shamia atë mo e patë. u kry pa po aty. Downgrade i bojnë ata. Edhe atë bola se aty që në saban Tesla e pi Amo kështu ma cigaren se para kisha kafës. pas, s'kisha pas problem. Ja, s'ma më. Se di be man. Nuk është e me kibe, nuk e hezitim? kibe bash gjuhën e përbashkët. Pa dhe Nuk ka be man. kolege man, po gru o burr. Po edhe man Gru, çka man. është problemi? Unë s'po di, po më që di pite që s- që po pengoj ka që kjo? Po qëre be man ti tash ti një diçka be s- s'po di be ç'më thon. Na, na dy edhe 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 gjermanisht shumë mirë kuptomi, apo? po. Edhe shumë folëm gjermanisht mes veti. Po kur ta kthejna në shqip, Bile bile e kum vrejtën, që kur hina fillit edhe dojna me folë me një farë niveli shumë të naltë i kthehemi. Dionijës, e kthehemi në gjermanisht. Po. Janë qëre gjuhë Se- shumë pa lidhje gjuhë gjermanisht, janë shumë është e ronë, Amo për çdo nuk ka tema- gjuhë më të mirë për artikulim. Bravo. Për çdo pordh ka fjalë në veti. Qa është? Është shtirë mi moj kejt men e mi mësu, Amo, amo nëse i ki, gramatikisht. nëse i ki që të në kry, mund shumë shpejt me, me depërtu dhe me kuptu ai përballë teje qysh. Po po të që për shembull atë me spjegu që të formën katrore që ti tetrapake që tu. Atë në shqip e ki le që e ka formën kështu kështu katrore 18. Në gjermanisht mund t'i qatë shumë i në detaj, Çdo pordhë e bojnë një shkencë man. Po dhe ti- Çdo pordhë bojnë shkencë për sa ti mund mi mshel syt edhe me ta spjegu gjermanisht çfarë forme ka që kjo, edhe e kupton shumë ma në detaj se sa me ta spjegu shqip se është ma e ma e kufizume. E gjermanishtja ekstrem ka mënyra të arki- të artikulimit të pakufishëm. Pikthena temës apet. Ti kishe pas problema? Po pe man, po pe se paramenove, që me thonë be ti me thra një, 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 një mim në men, ose, ose një fore vedatit, ose... Po, ne me man ka Po s'ta kish. Po fora anglisht ka që mundi me kallzu një jo, tjetër. pe anglisht. Po fora për shembull gjermanisht ke që e ki që mundi me tregu një tjetrit. Unë s'pezo ti për merr si qysh e pse s'm bëj fore me to. Po, po, dhe po shumë e rëndësi, man. Ti agruj për me për me prankirova, çka? Po normal. It's a prank. Është pjesa më e madhe që humori do të më konë nivel, man. Po ok, një ndër, ama jo kryesorja. Një ndër kryesorët. Një po Top- ani din, top një tre ndër ishe, kisha kryesor. thonë. Okej, cillat një dyshe tjera? Cica, bëos edhe... edhe humorin. Edhe u krye. Kry. Po e kom pas më një dos që shtu thuj ke po du me gjetë një gru thuj ke që e din anglishtën dhe kështu seriale. Kështu që çfarë çfarë kritere ka pasur. Qysh? Tha du me marr një gru thuj ke du gruaja më tha, kur ta marr gruan tha duhet me ditë në anglishtën edhe duhet me kështu seriale. Që shumë mirë. Pse? Po fa kritere Po leshe. i ka be man kriteret e veta. E pse tash ti pse mi i kriteret veta? E tash ti normal që s'm Po po ashtu ani du më ka, konë ashtu. po më do kështu gjysh. Okej. E çka për ty pra? Çka? Me Kritera? rëndësi, Po. E, Po, e ma që se s'kom. din. Jo be Që- ma po s'kom pas që kritere s'ki kështu fa- po. Po te, njeri pa cip. Çaj be me pa ci po ty nëse Që i beni pa cip. Ndoket cipa është man ajo ku e fryn topin. Aty na e bira. Që thojnë thojnë cip. E ti s'ki cip hiç. Po më... Jo be ma, qërësh pak, një sen që e kom vrejt, në është që nash edhe u kun, Ose hajt po ta kthej ndryshe. Çka s'kishe pas shef? qa s'kisha pas qef. Hajde shkinën Më e puna s- përmene. Po, do e ke veç ke pak, edhe kështu po. Amo, këne po menoj, asë njeri negativ s'kom qef më kun. Shtifc. Qase, qase, qase njerëz pa ndesh. Okej. A kështu? E qysh, qysh kështë mujtë për shembull në takim të parë, Mhm. me ditë. Ose në takim. Ose mujnë e Qyre, parë. Takim të parë. Më falë, vish pak, a, a mos je shtifce? Mhm. Takim Jo, mo të të. Që man, këtë senin që e kam bo, kështu një herë, ose e, se kam bo dhe fort, po që dilë që në takim të parë dhe në dytën edhe menojshën që mënana që asaj, që asaj kohës mund me ditën çfarë njeri është edhe harroj më. Po normal që jo. Na cekë edhe një herë për me ditën, për në me. Para a se mu martu, po, s'ka shko- pas faj blero që thoj ke mos Shko- u martoni shko një nëse nuk pushim. dashuroni. Shko një herë pushim me to. Ato e kena thonë na. Po, dhe shko një herë pushim me to, kështu çfarë tripa është. Mas pari në Turki. Që e Po- ki qik miqë salama mirë. Kryet muhabet, ato në njef, mo, e gjim pis me njës. A mo Shko. kështu mo s'kom pas në farë Po. kriteri. E kom, e kom pas një farë, e kom vrejt tani me kalimin e kohës, anes, e kom pas një farë fetishi që të vogla më kam pëlqy gjithë, më konën. Po, a? Po. Me kalimin e ka menoj që kështu, që shki të vogla janë kona, që gjithë që ato i kom këshyrën. A, ti kështu tash ti në të kalumen pe din që Po, po. e kishe një farë fetishit. E kisha një farë që s'e fetishi ki më konë, më konë të vogla, po. Se di pse. Ki qefti më konë baba aty për që ata. Po, se- Këto janë, këto Who's janë, the daddy? këto janë sheja të narcizmit. Po, po, ane, amo, po. Një veç e kom pasur, kom ma e gocë, une. 2 metra. Amo me to, S'ka i ciq. ja, hiq. Amo që një sen do na me ta thonë, man. E kom njoftu një një, që shumë ka shku muhabeti me to. Tepër më ka shku muhabeti me to. Edhe si njerëz na konën begi nivel të njëjtë, man. Edhe problemi që pse ka dështu që ajo o konën, veç për shkak se para se më njoftu edhe para, ose para se me pas lidhje mes veti, i na kon njerë dosta, dhe e kon na kon dosta shumë të mirë. Amo nuk u kon veç dost me mu, po kon edhe dost me tjerë dostat e mi. Mm. Edhe tani aty, aty që më thonë ato fure, çfure, sene vene, Mm. zhakin shkua, vetë qysh. E tash ti, tek që qaja o konën, tash me kalu, me menu të masëm fa budalle, amo qaja o konën që kom thonë, mm, ma shumë zbotat. Aty. A kështu muhabet i na konën si si pi një, një kry, humorin e kena pas njëjtë, muhabetin e kena, po ato ma kishë mujt, ke mujt me fol, me o kon kështu fema, mo çka s'ke mujt me fol me to. A për futboll, a për naza, a për politika, din, u kon E për qene mot? Jo. forat ka bu man. Jo, be. A e bile, a, bile që, kur ka ndodhur që ke fora e ri që ja kom kallzu foton vëllitu kesh. I ka të fitë, po thot, o, gatë për vish pak, vish pak. Oh, do të aty. Jo, jo, amo çe tash e din far principe të dhon kishe asin asi, ja, s'kam qef, atë kena tash budallaki, o kora, o ku krye ja. Amo Kua kon që atëherë? ku o kon çat? Ka Ose ki njerë po. që pa ta përmendur o kon një që kurkush s'ka guxu mi folën, o kon e mirë, o kon e jashme, o kon e shkollës, o kon teta ti ka pasët. Po një kon çaq i keq e kombinue që kur dhezi te ajo, hiç kur dhezi. A din, veç e bëj bajat, ma bën bajat ato krye. Kon e ka marrë për burr ka e non, a din qysh. Ko thon pse pse provojsha. E, ai, A mo këto janë gabime nuk u ka ngurru. e të kalumës. Nuk po du me thonë që jam keq tash, mirë po, këto sen i mëson me kohënës. Kështu që s'kom pasën, që me thonë principe ose nëjsen, po veç që kom dash me konë të vogla gjithë. E, këshyrë man gruaja jote podcastin? Më duket ju, ha? Jo. Se dhe njone e ka shkru një herë. Po dalë ti një përshtypje man që je kogja që e, e man grujen mshel, që se len me dal. Po, Pikërisht. Edhe që po funksionon. nuk ka telefon, s'ka qasje në internet, pse për çka? Për çka? I ka punë të veta në kuzhinë, që aty s'ka, S'ka që e liron. s'ka ku më hungër aty me, të, me bo boke që se se që me bo tash ti. Leje s'guxon me pas. Kush? Leje të kerrin. Ec mëre. Me punu. As biciklës dhe migra. As biciklës dhe migra. Me punu s'guxon. Po ty Ti bash asaj konservative. man. Ja, Është i po. maqë mi. E di, ç'të do të. Reject. Unë jam burri në shtëpi. Bravo. Valla po ja futi se bash qyrri më i vogël jam që aty. Bash jam a edhe gruin e kam më të shkurt se unë. Um, ma palon se si mos më kon kurrë hiç, kështu Po që ti i lumtur kuke, pas kem rrit qëllimin. po po. Jo be man, s'pe di, s'pe di sa sa po mundesh më kuptu be. Problem po është, hajde që për shembull je shqiptar man, e nuk din as gjermanisht as kurrgjë. Edhe pe pe Aja një- është ashtu s'mund me komuniku me to, e fakt është man. Po jo, Se dhe komunik- shqipen. Ngon vesh pak më. So shqiptari njeti këtu që kanë dalë vitet 90-ta, e ka njoftu një gjermong, edhe sot dhe ditë janë të martum. Çka? Po, okay. Sot dhe ditë janë të martum me fëmijë, kanë jetë të lumtur. Okay, ma. Ama, tash janë pe qes në veti. O be tu të kru, çka? Zakonisht ata janë gratë e trasha dhe në gjyshe e kanë mirë pak si në dorë. Mos thuj trasha, man, e kanë ashtin e gjumë. Kanë ashtin e gjumë. Ata nuk i... Mos pa gjyko, nuk janë Po puna pak presnjak. Qërë man, ata, okej, s'po thom kejt, o shumica, e kanë marrë një gjysh për letër e mujtë. Edhe edhe, hop, dul fëmija se s'kanë së në të rektë mas. Tash e konë asi Jo punë situate. atëherë të pa provu, man. Se- Nuk situatë- e kanë nxjerrë me kohë edhe i ka met në dorë. Do O, është asi situate win-win. Ky se ka ditë gjuhën, po e ka pas një gjermon, ajo e ka ditë që s'e din gjuhën, më më i E, mirë e, është. e kontrolloj këto. E i mirë është, edhe, hajtë, s'më Po. gjuhën më mirë, ja, jam se gjuhën, hajtë, s'më gjuhën. A po që fortë që Po që aty po du me donë, man. Diqysh... Kur me se ki atë farë, atë farë nivelin e njëjtë komunikimit, man, komunikimi është shumë i rëndësishëm. E nëse që aty ti, a, ajo vaki ta lëshon një, një, një fjalë turt gjermone, e ti veç jetu këshyr, Okej, ma ha? nëse e kivish për komunikim, me një unë po të kuptoj, okej, okej. Ama do që thonë, jo, bëse kam qef me pas shqiptare, traditat e tona, kështu. Jo, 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 jo. Mora, mos ma thi bëthën, Si, që, që, ketë larg asaj, unë veç po thom komunikimi, e, e, një lloj komunikimi për mu është humori. Ose Po, mi, mi ja fakt kuptu është, njëri man. tjetrit fore. Fakt është. Atin që kive qef mu nguc, atin, jo ashtu A mos se kon për shembull për mu kritik më kon, është se animi më kon humor, a mo që për shembull unë me gryn tem nuk e kena humorin e njëjtë. Po gjuhën. Gjuhën po, ama humorin ne- e njëjtë se kena. Po ne mas pari thash gjuhën, e tani e lidha si si... Që për shembull mi pas ka thonë kësaj çto mut me i rish, thotë, "A budallje." Çfarë po kesh për çato? Po, nuk është humori i femrës, në rregull. Po. Ama unë veç si shembull e mora, Po, po. ama përgjithësi komunikimi ma ndëqysh. Po po komunikimi duhet më kon. man. Po për çata dhe po thom a kishe mujt? Po apet po them po. Nëse tash të mën, ja okay. Nëse s'kisha mujt me komuniku që do të jo. Po çata dhe po Unë thom. tash po fol për asaj që i di dy gjuhë. E, di po çata dhe? Dy gjuhë i di shumë mirë. Për çasaj po nisna. Që tash me, me, me anglishtën tem, me s'pa me s'pa pas di gjermanisht. Po veç shqip edhe anglishtën, që me gjithë anglishtën tem, mm, Në amerikank. na, s'kish dhej se çka që se e di shumë keq, shumë keq e foli anglisht, por me dit me komuniku me me, me gruç ashtu tani. Never change our winning team. Yeah. Can we can we when, can we fuck tomorrow ho, now uh, later. A, mu ka kish, man, kur i ki thonë qitë fjallë para do epizoda, never change our winning team. Po. Edhe unë edhe veç të kum korrigju kështu, edhe në serioz, edhe të kum lu me fol. Po sa u tash me ta lujt coachën që aty, atë me çfarë bindje be man e ki thonë. Never change a winning team. Po, Është never change a running system. Është fjala. Jo be man. A se keni kur që të na? Never change a running system. A kur se keni që të never change a winning team? A? Ti i pari edhe i fundi nuk ka në botë tjetër që e thot që ta. Çka? Shumë shpesh që kjo përdoret në American football. Po e kanë kthy qatë fjalën, e kanë Shumë kthy. shpesh përdoret që kjo... Që i me të thonë running system, ti apo do më thonë që sistem ka pas më përpara se se football, American football, a? Sistem. Ajo fjalë është. Po po, ama never change a running system. Do më Është thonë, fjalë e urtë, man. Është fjalë e urtë popullore amerikane. jo, anglezën është, amerikanë jo. Amerikanët e kanë Ani. përdorur që të shpesh në American football. Ani, hajt, kapun për argument, kapun diçka që është s'ka hiç rëndësi. Mos më pasi politikani. Ti që ato e ke thonë me plot dy Po, ka edhe thom, mujt. unë, Qysh kemi një që i tha, e tha, a, ti ja ki marrë tokën atina. Kur janë nxjerra letrën, qa kjo? Ha? Po më dole aty një bodybuilder, sht, ja kom, sht. Ja, ja, dhe besoj që ja ka po që ashtu. Ej, pse be man e ka qatë veshin si me, me pas... Ja ka kitë qeni, man. Për me, a? A e ka kallzua? Jo, nuk po thonë. Okej, u, u kry. Në rregull. Qaj qeni që del shpesh në foto me to. Që i ka shkruaj si do qenje. A më kështu me po i qartë man çfarë tema çela din që edhe po ma po ma luajn koçën, po edhe Qa me bo, Qa me bo, po, Që ashtu është, jam fytyrë publike. është Jo, e pjesë ka e lojës. ka veshi man, si më kona E si kuptoj, kuptoj. asi MMA, asi që po Na dai shoh po po be, man. që thotë, thash mos e ka mos e ka cek na se Na ka shoh pas konën. e, karrierën. Amo A po, te që kjo never change a running system që të kem. E, e kur e kum pa, unë a din me, me çfarë, a din shumë thjesht, jo, kështu thuhet, do të kum ngu, a din kështu. Po kur e kom po ma vonë, është, o, zot. E bash që ajo, Ka ik një penal i fort. po, shumë. Po jepe e kom diçka interesant të fort, për që ata s'ndërpreta. Amo, Jo më të për patriarkat. Po, a? Bravo, që i sakti. E, qa kishtë të thonë, tash se. Dhe a e krytit ja? Po, a, po, kishtë të thonë, po, është një super, super e, ide për merch me fytyrën tonë, dhe që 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 është patent i joti në thojza. A më me thonë që ashtu që, me shkru që ashtu që kom thonë. Po. Po. Që ashtu gabim që kishtë Po, thonë. Që ashtu. Tullam, kej. Po, dhe? Ej, Që të, ti, ti marrë shkruj që shlama, shlama, shlama. jo, nej, se përshkruj ka një ashtu, po edhe mos me përmend kush është. Po të ka një e prit momenti apo të lidha jo Po, dhe po, le kej. s'lidhet, s'lidhet. Që ashtu? Ku është lidhet, s'lidhet, man. Amo, a din që ja kom vrejt, man, në dy sene kam. Ja kom nis me kështu dokumentar shumë. Apet. E, gjia. Edhe, Bravo. tani të këshyr tash dokumentar, gjithë për man kom pas qef në herë me bo një dokumentar për jetën tem. Ue. Po shkru një libër. Me zonin e koronatos, man. A Çka kish problem trish? A, pa sharo, po. Edhe kështë është një ëndër, një qëllim një që kisha pas qef me bo. Ama për me ja majt qatë farë stili që jetu e përshkru ti, duhet më konë edhe mbrapa sken dikush të fol anglisht me ma të vogël, se ky gjithë për kthyes. Po gjithë, po e man, jo. që s'ka lidhje. Na folë për shqiptar, a ditë për shqiptar që ja humbën ata. Se ku shqiptara, edhe ai tu fol anglisht, ti këna e bën shqip, edhe edhe. Dhe kur ishte i ri, ai shkoi në shkollë. Shumë kom pas qef. Që të Aleksandri i Madh. Në vitin 1572. Dhe tani tu kështu dokumentar man, jam të e vrej që kohë të fundit man po shoh shumë dokumentar që më bu ma herët, edhe kur po shoh me maska, edhe kështu kohën e koronës man. Atë që kryt man gjetë kur ta shoh që si Qa po thu tash të pyetja? Që ke puna e koronës man? Hmm. Tash që me, me kalimin e kohës, që bota vjet. Shumë i bi pishmon pi budallakisë teme që e kum bo çdo por që kanë thonë e kum bo. Mhm. Tash S'kena ditë më mirë, man. tash të Kur- kur s'ka menue, ditë më mirë? tash të menue, fa budallaki o kom. Po normal. Mos e bani këton, s'pe bojna. Mos e bani këton, s'pe bojna. Kosovë, man, paramenoj, man, qeveria Albin Kurti një o konën. Në rrugës, dush me majt maskën, a në kafe që kërtu lësh, heke maskën. A u konë që shto, nuk e di. Që ashtu o konë. Atë që tranojshme me farë stila bëjshin. Po dhe në autobus, për shembull, këtu në autobus do dosh me majt maskën, a që, që ki dosh me pi ujë, e ki hik, edhe ki pi. A dhe në tani do të hajshin edhe chipsa që janë, po të ashtu O ti, o ti, o ti, o ti u majmun. Unë ujë thash gjë chips. Edhe man, nashta s'pedi edhe këta s'kan ditën që me bo se u konë një hira e para, be na mo, kërka besi na konë, hiq, kërka si na Ka konë. kur kush s'u konë, ma, përveç Suedisë që si ka hongër leshëm do këtë hiq. Ata vinë më të mirë të kanë përcjellë që ata. Bash mm. si ka hongër. Edhe bile që atëherë janë konë Suedi, Jo, be. kohën e koronës. A di që shokon puna ma atje, kejt u konë man, dhe jo, që janë onë e për rrugë. Maroj riqa. E që kjo shkon për mërsh, e kisha bo një mot. Mo që të meti po, tha. Një asi emoji mut, aty me sy që, me dhe goj. Edhe man, këna të menu, sa vak tre vakcina e kam, man, pi tre prodhues ndryshme në trop. A shkon në qysh sen i pas provu, man. Po me man, po apet s'pe di për neve, problem bësh me fol për do sene që nuk i dina. S'po thon ty, as atë s'jam të thon në kornizat e podcastit, po thon në përgjithësi kështu. Se plot ju çu, a, nuk është e testuar, nuk është asi. Po ti lidhje nuk e ki çka është e testumja. Këta jo janë bazu nëpër datat e tyne që i kanë nëpër ato informacione që i kanë të shkencës me vite e vite. Normal që nashta u dash se knej thëshin s'po ka. E knej a. S'është e provume, e po çka tash ti? Edhe është shumë u kon problem u kon me ditë çka o mirë, çka o keq. Jo problem u kon, man, amo dyqysh, atë nuk u kon me Kjo qev- bën, kjo s'bën. Nuk u më me thonë që u kon një qeverisje që s'ka ditë, përveç Suedisë, një me që kanë dallu shumë për qësaj. Suedis e kanë hecin për cilin rrugë. A vetë Suedia u kon a dhe Skandinav? Jo, vi Suedia u kon. Vi Suedia që e kanë përcjell. Se këna s'kan pas fajbe që ata që janë të rrezikuar për asaj. Që ata mi mbrojtën, jo këtë mi mshelën. Na man e bënëm lockdown ja që vëm nonën, man. Mm. A din, të mos me lu me dalë më për shtëpisë, me tarë print. Atëherë u konë në Gjermani, veç një me të ardhën, pi, pi, pi një shtëpisë të huj, ose pi një shtëpisë tjetër. Me bo me të ardhë dy që janë si kriminal të do ke vetja. Po, po, dhe po që kjo be ma nuk kona, din që edhe njerëz të kanë shfrytzu tani e kanë bo, i kanë shfrytzu drejtat që shu ka konvenu. Për shembull, në darsëm, jes po të vi në darsëm se korona ata në me 500 njerëz në kafiq. A që edhe më Ku, ku, tash ku e logjika? Ama u kone mirë asaj që ja ki ditë që lirisë që ki pasën. Po, e nëse njerëz Me bo më bo filozofa. mi vizitu gjysht. Të shku të i rreziku edhe ma shumë. Të janë gjithën deq. Po deq be deq, deq. Ja, pse me thonë edhe mu ma, ma ka, më ka afru pak me dalë me në natyrë, koha e koronës. Ma thejke me dalë me hecë nëpër mal, nëpër kudra, edhe më ka metë sot dhe ditë. Është, është shumë interesant, man, vish me dalë me, me Je bo malok. Malok jëm bu. është interesant, vish me dalë ma me fol, me hecë dy orë dhe me fol. Ajër të pastërt, hecë pak, shumë. Është një sen që e kom praktiku dhe motë, kështu që së shumë Po, a? Po. Që ki dalë ti nëpër mal me hecë? Jo, nëpër mal, po përgjithësi me dalë me hecë dhe me fol është diçka shumë Po, ama ndryshe është, man. Unë e kom vrej që të sen, unë e... Që me thonë, për mu, syni mu ma lyp, man, me pas, me pa larg. Në mal nuk shef larg. Për kundra po ta fjallën, ta në këtë rast. S'po di që me ta spjegu. E për shembull, aty ku e kam kompjuterin, ku i bëj ato far editimet e sene, e kam dritarën për para, edhe tani Do me thonë ku she larg pams ti, ha? Po larg pams. Po tash ti para no me kthy kompjuterin në muri man, unë e luj kejt. Qa, qa këshyri jashtë ekranit, muri. Mu shumë vynë, a din, si di pse e kom qëto, kom qef me po larg man. Edhe për shembull, kur del me hec nëpër livadhe, ku bëdione, kejt ma then me këshyr sa ma larg, unë veç sy dikom, dikon në rrotë somës. Që që ato e kom vrejt edhe kur del me hec nëpër kodra, nëpër sene, syni sa ma larg me qita verë. Kejt ta then. Po vallaj. A mes me mujt me po që është larg? Po ti qete synin tani. Më falë se nuk menova, hiç s'më shkoj menja te ti. Veç jam të të nguar. Po më vjen keq. Se në dy kodra i shoh tani. Halo ma mirë është. Ja, është interesant. Ta thënë, mush është me ajër të pastërt. E len telefonin. Mm, Nëse muzikë, ka njerë interesant edhe muzikë me lëshu si background. Ja, mos e qeno. Ja, një muzikë Na, tjetë. Qërë maj, kur shkojsh ngoj e malin. Ngoj që ata zojt, në kohë, në vjesh kom qef me shku shumë. Je, jo, ato, po okej. Në vjesh kom qef me shku shumë, se kej... Bjeshk? Në vjesh, në vjesh, në vjesh. Qa është ai ven është vjeshta me shku? Vjesh me man, jo be vjesh, në vjesh me shku mos ma tesh bëthën. Në vjesh, kur tosh ka nis me la, me ra fletat, kur bëhet Po. ngjyra ngjyra, që atëherë ma thënë këtë me shku. Në mal. Mal. Se i vjen edhe një farë ere, lëshon ajo lakshtina lëshon erë. Valla man, në vjeshta unë nuk e kam kujtime të mira, se në gjimnaz ku jam konë S'ke pas jak, në Kosovë, Ta kisha dhënë një të fort. që ato ngjyrë vjollca. jo mëre, i kena pas hekrat e shkollës, man. Hekre. Hekra, e aty janë konë lisat, e aty u dhishin qafkat, man, u dhishin në hekër. Në hekër. Kur janë nisë në vjesht, man, me ra shi, a di be qfar ere ve ka ver. Hiq be s'kishe ka me livrit pe era mot a ver, mot, bash mot. Si mu kone e farë, në e farë WC publike, atë kështu pa dyrë, pa kurgja, se asi diksi. Diksi që biksi. Kejt ai, ma i ke trunin. Që ato e kom urrejt, atë pse be, dy qysh, s'kan investu në qatë drejtim, se ata kanë kalu që aty, man, edhe drejtorat, edhe profesorat, që aty kanë kalu. S'kam pas, me man, desha me të siguru dru për dimra me bo që ato sen. Jo be nashta një asi creve me ujt, me presion që është, ma veç i jenë czzz, me hek mutin edhe u kry. Ajo kon adin, nuk u kon i si vjetit, ajo kon me shtresa. Ja, ka palu me vjetë të vjetë. Po. Adin u heke një, bora e merke një. Edhe qafë ka thysh një që aty u dhi babgjyshi. Ja. Po. Mos e prek aty se muti babgjyshit. E, po, jo ta then, me hec më ndoj. Ka njëra adin me... Që unë e kom vrejt, man, nuk është është diçka e re që e kom shpik, se kita kanë që besoj që kejt, man, e kena qëtë problem, qëtë problemin e mediave sociale. A ki vrejt, man, që kur be ti që tash, a mundesh me ma spjegu, se me më kallëzu, sa ko, mrena një dite, E kalon pa entertainment, pa kurgjë hiq. Pa muzik, pa podcast, pa dokumentar, kurgjë që të ka lidhje të bëj me audio, video, hamom, sa kohë është e në ditje që e bon që to. Qyre man, për vete për po foli, kur të jam i nxënë me punë shumë, nuk më bjen me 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 ngu që të sene fort. Podcast ngoj, kur jam të bo sport, ne për to ngoj. Jo, gjitha mo ka njerë ngoj. Ose muzik ngoj. Kur je të punu, s'bën kurgjë, a? Kur jam të punu, sens paj. Do me thonë, kur jam të punu, punoj. Na në telefon kështu me headset fuli kështu, amo kur jam të punu, punoj. Rrjetet sociale që po thuti, po në me i përdori veç nëse nuk është të munejtën. Ose gjoj kohë që tashte, e tani hije. Ka njëra mo pe te kaloj kohën shumë që po thom adin, ah, adin, një unë nejtë në to dhe sen të leshit, Hiq. s'ja vlet. Po sidomos që ky formati man, qështu, që i bjen vertikal a horizontal? Që ky formati të ndur, kështu të Po, nalt. okej, Ha, që është? horizontal. Fahr bis zum Horizont. Na, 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 na. Na, ja, okej, po. Digimoni. Le deinen Traum, okej. E, që kjo man, sen nuk po t'jetë në kry. Atin, e këshyr e hek, e këshyr e hek, e këshyr e hek, një orë. Po I de? kalon që aty, e me të vetë mas gjysore, qa Qa majtë me? Kur gjë heq? Përveç që nëse kanë këshyr një video. Një gru të udhi, e gjuj këtë njerëz. E, që unë për shembull çto e kam kur po punoj man, po kam qef me ngu, atë se po më kalo koha ma mirë. Problemi është që po na vazona man shumë. Shumë një diçka mos me hiç siç duhet, po nervozona në punë. E për mos më nervozun që si sene, pe habiti vetën të ngu dokumentara, muzika, podcasta. A po kupton? Tash ti çato, goti më kalon kejt orari punës të ngu diçka. Tani kthehesh në shtëpi dikur apet të kapet telefoni, jo shtrihesh me kështu televizor, jo diçka shumë u hyp ajo konzumi man ekstrem. Edhe valloj. Ki, ma merr me që me kalimin e kohës edhe kemi pas ma pak kohë për që se sene. Po. Inshallah. Rin, Mund tani Për veti pezu po vetën, pezu vetën atë kishe Po, ama ti do me në telefon ka një me këshyre dhe në rrjedh atë sene na i mime aty se të vynë për video. Nejse, aty tash ekipi punës, Po, aty. be man, po, ama dy qysh apet, po do të me pas një farë kufini që jam. Po, që kjo është, man. Ani kujt, që ata po thom, kur kom kohë ka që më bu, që se më rrijet, ose ndaj sene, kapu telefonin, si të mos në WC, kom qef, Me ti pi kom të mirë, kështu. Që atëherë që një me pina mirë edhe në këshyri që se sene, amo tash edhe mos me këshyr, qërë një një koha, para se me flek, shumë këshyr si farë rrjete sociale, me kalimin e kohës më ma mirë për këshyr një serial të mirë, që po më duket më shumë kom për qasaj, se me hup kohë aty. A ja, une bëj çka bëj, man, si ti në dhomë fjetjes, s'ka mo telefon. Absolutisht, hiq, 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 hiq. A dhe veç e shti mu mush, edhe as nuk e prik as kur gjë. E, bravo. Që ato e kam, ama kështu tani, A janë të Gjatë ditës, kushtina, valla, janë man, dhjetë. e këshyri që ato një një kohë. jas, A unë se bire herë me fletë, a kështu, bi herë më shtrije. më shtri e tani. E to aty, ku Del ku del. Po dhe. Që ashtu e kam unë. Ti ti boj. E kam një pyetje. Ja, jo. Qa ki bli diçka që i gëzu shumë edhe i ki ra pishman kështu. Edhe që s'e ka vle hiq me ble. Që më në ti po thomë në temën. Nëse më është. Pa ta blebe para do vjetëve një aparat profesional, man. Me objektiv. O, fort ma pa të thy, man, që ja pjerët. Di, po të din problemi u konë që atëherë janë nisë me dalë telefonat, man, që kamerën e kanë pos tepër seksi. Tash problemi është që tash ku shkojshe me qatë fara aparatin, bëjshe foto e kur thëshna po ma çon, a okay veç pak A që e të mytë, ka ku ti apo ma çon, po ku motër me që ta janë unë, edhe Pa, a kështu telefoni kur e nxish një iPhone ta pap edhe hecke, edhe luj, më luj ke kejt benora, edhe kështu të qysh, hiq më se pa të vlit që e kom bli. Bash kështu kun investim total. Gabim o konë, man. Që i pata arabe, pishman, se edhe s'o konë i lirë benonën, po o deshtën e me shit, vish Ki qef. me hek qafe benonën. Edhe bash shit s'ja pat vle me ble atë mot. Që o konë një për meje, që o konë pak ma, që e majnë men. Ja, mu hiq. A, po, që tash bo, që që më men. E kom ble, man, kogja e shtrejt. Një e, brush elektrike për t'i larë dhëmbët, vinge, vinge. Asi që, vit, a, asi që sillet. Kejt be, edhe zhabën ta bën, man. Gjithë shka bën. Po, mi kajt nonën nuk po më i mila me to. Pse me man? Sepse është qaq atë motorin, atë vibratorin, qaq e ka, që me thonë, të shpejt, e tim, s'po di që me thonë, që kur peshti në goj, man, ma... Ja, ajo ma vonë. Okej. Ajo me ata shokur bumi. Diri sa dalin lot. Tani ma lëshon shminka këtu. Unë s'kom dashur më ka shti me zar. Jo, be man, po mi dridh, po mi dridh bust, man. Kejt po më tranon. Me ziglue. Po mi ciglon kejt bust, man. Një nis mi ka E, pa mundshme po është. Bash, kështu. Dy, tri herë kom provu, man, tretën herë kështu kajt, tash qifsha qetë këne nonën, që po më vynë, pe i natit. Dhe se edhe unë ngura, i dola ja farë koha, den që se e kom ble, ti normal mundesh me kthy. Po. Po s'pëlqen, Ja, sidomos Allah, në Amazon. Me se dije. Senet higjienike, valla problem është. Po nëse ti ato kryt mund më ndru. Okej, po mirë. Unë menoj që i kisha mujt pa problem me kthy. Po. Po në njëherë e kom ble, e kom lënë një 2-3 javë ka shtëpia hajt. pa e çeliq, e tani dikur hajt me provoj, e s'pe di apo më pëlqen, tani i dul ma ajo që s'po më pëlqen. E ju bllokun to, unë kam heq aty. Mi kajt nonën ma nuk po muj. Se po po më tranon kejt, sidomos në sabah, unë po munona mo kfill, ajo aty po më xigla. Po. Kej but po i të dyja, s'po unë tash s'po muj diqysh me çel gojën pa prek, pa më prek buzën to. E tani menoj shahibe non fa produkti i mutit. Pse duhet kejt kjo më të dridh? Veç koka më dridh. Jo kejt kjo. A ke normal që ashtu është? E pas ke bë një Ja, valla. low budget, a? Jo, low budget, po Dyson. Dyson! Po. Ko që si, a? Pse po rrezës Dyson? Ama po pak e të mbesu. A? Pasht është se... Dhe si t'jen diçka shumë, është veç Dyson. Si me t'i tërë durt, si fshisa. Dyson nga qive nonën. E ko alla, atë cevin e këta tani i tërë. Si të doktori. Kër ta gjetët në Google. A sa të me fshizën e vogël. Ja, qaja po vëlla, kogja investimi i gabuar. Që po do të doktori dhe me man. Atë ka ndodhë man me të përqye motra medicinale që punon aty. Jo. Edhe e din që si të hapësh gojën e ki hup punë, ta din që ishte të qaq po. Ko shanca s'kemi. Mi thonë që zajnë i sen. Ja, s'më ka ndodhur. ma. Ama, Më ka ndodhë, Me ama... pas- Ajo kështë fort të këshysh, apo thasha, disha që sash si qka, e hapi si ta qenë gojë, si grop qyreqi aty. U krypa, po. S'ki qka ban aty mo. U krye aty. Ja, s'më ka ndodhur. Në më thonë që atë Dyson, a? Po, shumë investim i katastrofal, man. Se E një sen nuk që e po ki muj. ble, ta ka thy kejt në rroj. Që se kështë prit edhe vetë që ta thënë qatë shumë. Një të përditshme, a? A, Po, a që e përdor, a, Një sen që po të bjen me kështu. Që unë jam, për vete, jam asë tipi man që kur provoj diçka të re, këshyri njerë marr low budget. Do më thonë këshyri si më sa më të lirë marr veç me këshyr apo përdori njerë. Mm. E, se ta shoh që për përdori, për përdori, për përdori, për aty ku kështu jam to, sikur puna e biciklës. Një para se me ja nisën e ku marr një të lirë, veç me këshyr apo përdori. Një vjet e Kosovë, gati dy vjet e ngrosh ashtu me çat biciklën e lirë. Kur Au, që ma shite mua? Bravo. E, kur e pash që jam të e përdorën, e tani hypa në ligë më të nalë që thash, ok, që tash ja vlen një me investu pak që jam të e përdorën. Për shembull, pet si tu bu rahat. Jo pse? Që tu kallzoj publikut që tu ka shpërthy guma. Më ka shpërthy guma. Po. Edhe çova me ndreqën. Po veç kiamet. Edhe Jo, kur shkova me policia. ndreqën, Kur çova me ndreqën, kem shil se kam parë në inverturë. Ai thonë inverturë, që të më rëgjëm, Po më duket edhe këta e përdorin. Nëse, Në renovim, renovim. s'është renovim. Që s'është renovim? A di çka është inventur? Ha. Është e një mallin, edhe e llogaritën sa kanë bën vjet që me ditën e, hyrjet edhe daljet me llogarit që do. E për çato do të më mshela? Po më se ti tash nuk mund me problemi është që çka të hinë del ta prish njëmën apo din qysh. E kështu kur të mshilet Ta nuk prish bilancin. ta prish bilancin, domethënë duhet me mshilen që me ditën me pas bilancin e saktë. Jo, be këto sene si ban Kosovë kërkush. Që ta të po thonë. A din edhe e kam pas mshil, nesër më shkova më ndreqën. A një kur e kam pa aty em, e kena mshil sot e, këton far mjeshtrinë për shkak s'kena punëtor. O, keme marrë që tonë se nonën ta qi. Kur shua për së ta? Po. A një dula i njëjti kur më tha jam mshil. Jo, valla mshil është. Valla thash ti djetë që tu po e. Thash ke mujt me thonë që më sajda as nesër. Ah, Ja thash veç Hiç gumën, shuj s'ka. gumën ndroj e bën çka dush, thash unë ma vonë vjen marr. Edhe ja lash atë. Ti më Ti gjeti ja. Edhe? Shkekle një. A ta po, është ndreq? ndreq, po. A mos ta lëshojnë në çmim tani. Jo, se se pagujta, ne e kam sigurimin. Sigurim biciklës. Po dhe? E, e çka ke të thonë ti një sen? Po në një sen ty që ta ka e ke... Po dhe po ti çka thonë? Biciklën mos më merr. Oh. Biciklën jo? Jo dhe merr një sen tjetër, ndoshta më kujtohet diçka. Tastatura për PlayStation. Tastatura për PlayStation. Man, unë pa ta mësu me lujt, Me hec me OSD? po. Edhe Është mja ose- që nonën, nuk mu mësojsha me ato farë joysticka me, me, me lujt kësi shuto. Si, Lebe, më fal që po ndërprej. Ja di që që e përmena një ditë tha, që thash mafia ti ku marr këti kum Po. lujt. E unë nishin nuk e kum lujt kur ka dalë atëherë saj. Koxha moti është, po e kanë qitë remaster para një se di 2-3 vjetë çështu. Edhe vonë e kisha marrë vesh, edhe mora remaster, këtë pe luj. Këtë man guxhat, guxhat e Po. joystickit, kiri shikon prap man. A di O, të këshe të mësu kundërtën. Kate, më Të kon nalë shkon të normal, poshtë. të nalë, të nalë, të poshtë, të poshtë, O, që është no. ajo, aty kejt kontra man. Pse be man ashtu? Kejt trunin ma ka ik. Hajde në ashta atëherë ku a kon pra çashtu. Që ata njerëz Po ti që bojnë pse pe që bën sen- remaster? burg duhet me shti. Vëllojnë burg duhet me shti man, kam gjek duhet mi rrej. Duhet mi marr konop me nxej edhe me ti i bëllve. Pa e normal ti. Me luj me ndjenja ashtu. Po po dhe si si me qit kerrin, kur t'la kur ta kthesh vollonin të majt me t'lakun djathtë. Qysh? Po, A dhe, një e ke a në del ona ashtu qifsha, për a vëlla? një e ke? Ja pse anije? Këtu në ranie që është në konën. Pse? Pra për të më këtu në knej. Të kundërt të gjithë. Pse ashtu? Që është në konën. A ti tani kjo unë ashtu a? Ja tani kjo kona modern. Po fol pra si anije të kër tromakve. Aha. E jo, fort fort ma ka ik trunin, kitë prapë e kish pas. A, a tani do far misione aver që ti ishin me një far kamioni e policia me asi tenke të njeke e ti do ishe mi ja qëllu, mi ja eksplodu atë far kry. Shanca be s'kishe se taman ishin djathtë, ti menojshe Po gjë janë. A di bash vesh je që kështu të bu, kit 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 prap. Një aeroplan me kështu me ordzue, kit prap. Po, Do më thonë tastatura mu ma ka thye. Tastatura. Se qa isha kej tani. Hiç s'është më kujtu diçka. A din diçka që edhe e përdori për ditë, a din, që është game changer. Që këtë është më mra me spontanist. Vallai ndoshta kisha thon ora man. Ora shumë ata Po si. man, ora digitale. Ora S'ma mërë të me tash pa runin, a hiç s'ma merr menja. Hiç man. Se qëtu këtu mi kallzon. Me mi anol e, zonin këtë Mirë e par ki. rrotën, këtë Mirë e ki ki. senet. Super është. Një pe investime më të forta Mirë e Apple ki. Watch. Se këto tjera s'bojnë. Do thë ma hush. A mund ti mi alshu e mi anol zonin me këtë rrotën? Po, Çka? Mo ti. A moment temën. Mi anol mi alshu zonin, a? Më edhe me ndru muzikën. E, pas na i pas kanë vjell. Edhe me rrit telefonin me zvoglue. Të e qitë vetin na i pas kanë vjell. Se unë i kam akcione. Po po ti ti Te ti edhe Apple. Apple. Ja. I ka Rama, na? Unë jam përgjithësi jam kundër Apple-it, kështu. Unë e gjithë jam Unë kon duket jam kundër, Komunista dhe nacista. ama prej që e kom blej që më ka dosh për, për video, se ka pas, e, ka Ka mirë ka me të folë, so, po, e, software-in, zo me thonë kualiteti kështu direkt, n- jo 48 megapiksel, jo 12, jo ku pe di une, po software-in për, për inqizim. Ma të fortën e ka pas. E ka pas. Kur e besoj që është hala që ashtu, nuk e di. Ha. Xiaomi. Jo, se Ja, ja, i kum këshyrën, unë jam kon i hapur për gjithçka, veç kush e ka më të mirën. E tani u mësova. në Okej, man, amo- sistemin e Po tunve. duket aty pak që ty po do të po punë. Që të me farë developer, am kur ti shoh do femna. Ta si 13 me, me Pro Maxa. Pre mo, ade, Për ka po të dohet, more. Po, për WhatsApp e Instagram a ver Sen të lesh dynave. më s'po dohet. Ajde, SE. s'mund me, s'mund me me ja qit fundi, ose se ki qatë kapacitet që me mujt me shfrytzu qatë telefon. Po jo se ky bën fotot më të Po, mira. një bërë sa po vjen danimin e përqasin për disa ja. Po, se e qesin aty me 05 man. Po ka kejt ma ikin trunin që da. A ki po do femna ose do moshki kerrë për shembull. A di kjo që është kjo kjo e, e, syni I tretë. Që i thonë? Në djath. Që i thonë e, syni kamerës. Syni kamerës. Po do të me pas një tjetër. Se për shembull i kanë iPhone-i ka tri ko. Nejse. Njoni sy është man është e, e, 0.5, a dhe që ose 0.7 në për Android a ku pe di Mhm. unë. Ajo ta bën atë far atë far po me pak si fish eye, atë Po, ta po, po. ta si pak. E çka bojnë tani femrat? E, e gjen atë far pjesën ku atë është një far, që më thonë, hajde çka telefoni, e, e çtu në mes është krejt normal, ama tani çka del pe mesit shkon pak si zgatë, si si fish eye. Okej, okej. Si, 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 qëtash për shembull, qëtash me 0.5 më të një Gjezu, kur ta zgati dorën më del 8 metra, apo shiku së ndëruar. Për me kjo. po dhe? Okej. Jo, kështu për zgjoni do, nejse. Edhe tani shkojnë e gjejnë atë far, atë far pjese, që me rrok pej bakët, dhe që far rrethi i, i, i fish eye me ja qet kom 2 metra, man. Ta ikin trunin. Qka, tani do shkojnë kerrin, man, që ashtu ja gjenë atë pozitën. Kerrin. Kerrin. Po. Ja gjenë atë at pozitën i, i delbe, kejt deformohet forma e kerrit. Mundohet me, me, me bo diçka çka s'është. Po s'doket kështu asnjë kerr, o bu, s'me fotografon qështu. I del aja maska, si si e dhëmë të frishta të magarit, edhe ki të vara që i del. Sh- Sigur ai fuga. Po dhe? I stup cop. Po. Kejt, Par me far kohë të shtirjen këta të tri që tash man. Hë. Se ti menon ku me ti far femne të vjena këtë manipulim është. kejt valla të mirë këta, man. Për me po. Pa sharë, Këto njerëz s'kan ditën. këta. Ato ato femrat tona s'kan ditë se. Jo, valla, edhe unë njerë ju ngull kështu, man. Për me. Me një moti njerë në shkon të mes me një fe- me një femën të Suedisë. Okej, ja ka ditë se Suedis janë ata. Çka e ka ditë? Çmi manipulu këtu. Jo, be. A tu më Në trosha? foto, ma, oh, Për me. në foto që do ka dënë kështu kejt normal. Si kru. manikenne Ka sa dalë. Si manikenne Vetla prene Edhe çka mos më shku në kafe shte një shok, man. Oh, fa, apo dallja Pa, që ato e lan takimin, man. Unë tash ti nuk e Aha, desha që po më del kështu që ashtu. Jo, jo. Takimi ke që aty. Fort ma ka lujt. Bile me që ato jem kun edhe e, në Oktoberfest. Qaj shoki, qaj shoki, bile, e, kallzën, kallzoj ke për një rast. A ti kallëzë ke kita si ai tu ta lut bonën, ose them atë, oh, apo ta thënë që, ose apo ta thënë që. Ku, qa për ty ku ka? Jo, bese e dita e mërë tha, mu më ka ndodhur, atë tu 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 më kurajo kështu, a më birsu kur gjosu. Ai e kallzon një rast, ai legjendë man. Që njëri legjendë e gjallë është. Ai kallzon që e, ka pas me shku te një shok në darsëm, ai kallzon te shtëpia thot, "Hey, unë s- sonte s'jam kam me shku në darsëm te një shok." Ta prinë thonë, po, a, po mirë se edhe na kena me shku në darsëm te një kushte te filani. Në darsëm. A, okay, kur shkojnë man, takohen në sallë darsmës aty. Ai të Qa dost. qa të mos e ditë qaj dosti që dostën e vetë e ka kushëri, e që po shkon në darsëm të kushërinit, i ka po prind vetë në restoran aty. Shumë- Shumë e ja o zemër, ma le gjejnë nuk o man. Atë edhe o- është për do sen është i guxhaf, për shembull ai në telefon nuk nuk e ka përdor aplikacionin e YouTube-it, man me i YouTube, po ka hi në Chrome. Google Chrome ose në Safari, edhe ka shkruar aty youtube.com. Keta i ke tërmunin a vetë. Keti qartë u konë. Oj, oj, oj. E, po, Ti ti bëj erdhën fundit. po. A kështë të thonë për që ju ngull njerë qështu që më ka dalë. Pjesë Ju e trash, ishte të gjunë. pjesë e lojës o kjo. Po. A Nuk ka ka pasur therë. musteqe? A? A do musteqe? Jo, jo, mos të që ju. Mos të që ju. Veç do një qërë, kishë pasë, kishë do. Leshi hunës, ishte. Ah, okej, leshi unë s'falet atë. Ajo kur gjos është. Ti nxirë të pas një gërshon. Një gërshon. Ta drejtoj gardhin. e, be shiku së nderuar. Oh, E, që shto? Kaq e mrritëm për sot, S'pe zgasmi. s'pe zgatun, po se u halitët. Ah, u halitët. Kështu që shkrune, shkruni për diçka çka të doni shkruni. Ta be qa që qotë. Po, ose në naj fakt propozimi për naj sen. Po, në temën, në sen. Që ti e po ti si ai që dhe ke, që po kalon në Kosovë? Mirë po kalon, mirë po kalon. Siguro kalu i keme ke. Çka thoj ke, a pe ke vështirë? Po pe ke Po kena vështirë, pe ke vështirë. po. Vështirë, vështirë, vështirë. Po, atë që të njëjtën e kam bu edhe këta, e kam qitë bile me një, me një video, që kon kërë se ti që kon tema TJ Blunt edhe Real një. I kena pas do probleme, i kena pas do probleme. A din, ky Blunt i fol ke, e ky... Real një t'ja palu atë I be Real një që ti thojnë ndryshe, Zhita i thojnë. Zhita. Ata, o gjit i thojnë Zhita, e ki TJ Blunt thoj ke diçka e Zhita veç ja... Ja, Ja një moj, vërtetoj ke. Kena pas, po, kena pas do probleme, po i kena kalu, da, po tash i kena kalu. Thuj diçka, jepën një kontribut vetë në unë ja Mua kojsa. çaj çaj bloki ma çaj. Ama ja shkon gat, man. Ai- Nuk ka një lavë dy. Pi po ne ai hiç. Hejt, si më konë për këthy, Pas- ti ka qëllu aty Pas gat me një mikrofonin. vetin hiç, hiç as një minim, hiç as një pak. Ka Ade, qëllu? Ti parë më çasi tipi me pasën, me shku mësit për nuse me gjet ai. Ko- Apo të pëlqen, po po pëlqen be, apo të pëlqen, po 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 pëlqen tash. Ku? Jese këti ju do ke, që ai shoferi i larë kamerës, Speni. edhe po e eho, nuk ja qetë aty, do delay mja qitë ky knej. Po mirë, si për këthys. Ej, ishte si Qështo? gjithmonë kënaqësi. Bravo. Që pas na, si s'pas na pisat. Jo, ne pita valla. Piace. Piace. Qka po dojm, na po thojm, e qka stojnë as thojm, edhe me na shon ju dojm.